Jakby zjedował prytu. Nie? Jego zuar me? Me vajs. Je e bëkuar. E pa bonusin do ta marrësh për të dalësh. Më tha doktor Maxi që je një rast i rrallë. Vëmendja ka qenë maksimale. Dhe unë jam e kënaqur që ja ke dalë. Gjendja është e mirë. Po problemi edhe gjatë shërbimit nuk ka pas ndërvikime për cilat ishte pritshmëria. Diçka gjëra të vogla në afër fundit të shërbimit, po kaloi mirë. Është 2 ditë më tani e kënaqur. Dhe kjo është një rast i cili është shumë i rrallë. Është një rast i cili nuk ka një pulmon edhe një veshk, i lindur kështu, po për si pasoj e kujdesit të mjekët, është të patologjisë shtazanis. Shtazania shkoj mirë dhe në fund, ishte një rastet të cilat mundësia e humbje se të shtazania ishte e madhe. Në literaturë është mbi 90% humbja dhe më pasja e një fëmijë së ndesme në fund, si ashtu se zonja sot për fatë mirë e ka, vajzën edhe e ka lindur peshë edhe shumë. Jam shumë e lumtur, është puna fantastike e ekipit mjekësor të Mëdreshës Gerardin, që ja ka dalë edhe në këtë rast shumë vështirë, të rrallë, të bëj një mrekulli. Unë e mendoj që kjo është një mrekulli, nuk janë raste që shihen çdo ditë. Puna që bëhet në sistemin shëndetësor është shumë e madhe, shumë voluminoze. Shpëtohen me mira jetë, ashtu si kurse lindin me qindra të tilla nga nëna të cilat kanë edhe problematika të tjera shëndetësore dhe kjo është vetë mrekullia e jetës, por nga ana tjetër mendoj që përveç mrekullisë është edhe janë dhe duart dhe mendjet e mrekullueshme të mjekëve dhe infermierëve tan, të cilët me shumë profesionalizëm, edhe me sakrificë, edhe në një kohë të vështirë si kjo epidemisë, ja dalin që të bëjnë mrekulli. Dhe jam shumë e kënaqur vërtet. Këto janë punë të mëdha që bëhen brenda sistemit tonë shëndetësor, i cili po vjen të ofrojë shërbim jo vetëm për pacientët e prekur me Covid, por në fakt puna po vjen normalisht për të ofruar shërbime për të gjithë qytetarët që kanë nevojë. Kjo është zona të cilën ne kemi, sipas porosisë suaj të kujdesit tuaj, kemi organizuar për lindjet potencialisht Covid apo ato zonja të cilat cilin një jetë një fëmi edhe kur janë mbarëse apo në fazën aktive të koronavirusit. Është i parisur me oksigen, sigurisht me dhomë lindje, po përgatitemi që të bëhet mundur edhe një sal operacioni. Kjo është një zonë lindje, dhe zonët e tjera janë zonët e para lindjes edhe zonët në cilë që në mëmbrata. Pra është dhomë dedikuar vetëm për rastet për rastet të cilët janë COVID, potencialisht COVID ose COVID. Sigurisht me një staf të dedikuar vetëm për atë zonja dhe që janë në qanë kushtet maksimale dhe siguri maksimale. Investime që nuk jeni bërë në faktit në shpitalet tjera, për fatë mirë që pratëm edhe ne, për pajisje me gazë dhe me pajisje me testa leta dhe vizat të cilët janë apo si fatë për në kusemi për të ndimuar, rastet të tila, tu është aplikuar dhe që i kemi. A ka qënë një në investime të kyqe që kemi realizuar dhe në fakt janë disa spitali që ende po përfundojnë investimin, përse për këtë gjithë pajisjes me oksigen. Më faleminderit gjithë ekipit, di që bëhet një punë fantastike nga gjithë spitalet tona, qofshin ato universitare, rajonale, përsa e përket shërbimit të obstetrik ginekologjisë. Modalitetet tona kanë qenë funksion të plot dhe nuk kanë ndalur për asnjë moment në punën e tyre, e cila është një punë sa e vështirë, por edhe e bukur, sepse sjell jetën mes nesh. Ndaj, unë dua që t'ju falenderoj të gjithëve për gjithë punën që bëni çdo ditë dhe sigurisht tashmë në këtë periudhë të vështirë edhe për të gjithë sakrificën tuaj, për gjatë gjithë këtyre muajve ka qenë një vëmendje e shtuar e qeverisë për të siguruar gjitha pajisjet, materialet, të mbrojtjes personale, por mjekët, për infermierët në gjithë sistemin shëndetësor, ne ja kemi garantuar këtë mbështetje për sa i përket furnizimit të vazhdueshëm, mbrojtjes së stokut të pajisjeve mbrojtjes personale, po ashtu edhe sa i përket materialeve specifike, aparaturave të nevojshme. Vetëm për gjithë kësaj periudhe, pra nga janari deri më sot, më shumë se 15.700 fëmijë kanë ardhur në jetë dhe është dhënë bonus i bebes, përfshi këtu edhe ata fëmijë të cilët kanë përfituar bonusin e bebes dhe kanë lindur jashtë vendit. Lajmi tjetër që është një lajm shumë i mirë, dhe që ne kemi kohë që jemi duke punuar, është pikërisht
fillimi i procedurave për hapjen e projektit më të madh që ne kemi për maternitetet, që do të jetë rekonstruksioni dhe shtesa e Spitalit Obstetrik Ginekologjik Universitar Bartesha Garandi, ku janë të planifikuara për rehabilitimin dhe shtesën e këtij spitali universitar 6.4 milion euro nga qeveria shqiptare. Është një investim i cili është programuar në buxhetin e këtij viti. Të përshëndesim me dorën në zemër, është përshëndetja më e bukur.